Biblioteka kombëtare përfshihet nga flakët. Zjarri ka rënë rreth orës 10:40 të paradites në katet e nëndeshëm, aty ku ndodhet fondi më i rëndësishëm i bibliotekës, arkiva, dokumentat unika, antikuare dhe doshkrime me vlerë. Pas ndezjes alarmit që njoftoi rënien e zjarrit, forca zjarrfikse mbërritën më njëherë pranë bibliotekës. Kamera Vision Plus ishte e para qyri në ambientet e brëndshme, ndërsa e gjithë godina ishte përfshirë nga tymi. Me njerë është bërë evakuimi punonjësve të bibliotekës, ndërsa një prej tyre u dërguan në spital për shkak të asfiksis. Ja, specialista, ne ishim atë nuk mund të flasë se janë njerëz, unë jam punëtimi që kam atë, ju lutem. Zjarri është poshtë në bodrum ku janë libra? Një postuajse mund të themi ashtu. A ka më njerëz brenda? Jo. Ndryrja forcave zjarfikse ka qenë e vështirë për shkak se fondi i librave ishte në dy katet e nëndeshëm. Janë dashur maska dhe oksigjeni për zbritjen e zjarfikseve në ambientet e përfshira nga flakët. Burimet të policisë bëjnë të ditur për Vision Plus se shkaki i zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike, ndonse vjojnë hetimet për zbardhjen e ngjarjes. Rreth orës 12 të mesditës flakët janë shuar ndërsa tymi ka vijuar të dalë edhe disa orë më vonë. Ende nuk ka një bilans të saktë të fondit të librave të djegur, por drejtoresha e Bibliotekës Kombëtare dhe Zëvendës Ministri Kulturës deklaruan se në zonën ku ka rënë zjarri, ndodhen vepra të letërsisë shqiptare dhe të huaj, botuar pas viteve 90. Pjesa e arkivit shqip dhe fondeve të ralla është e papreku, pra bëhet fjalë për libra që mund të jenë edhe në gjuhë të huaj dhe në gjuhën shqipe, që janë libra që huazohen shpesh nga lexuesi dhe që besoj janë të rikuperueshme. Nuk ka dëmtime sepse është shumë më një herë nga zjarfikse sepse sistemi i alarmit ka funksionuar më një herë. Biblioteka kombëtare ka një pasuri të shkruar prej 1.200.000 librash, dokumentash unik, antikuare, harta dhe doshkrime me vlerë, që nga ndërtimi i saj 51 vjet më parë, në këtë institucion nuk është bërë asnjë investim për të ruajtur këtë pasuri të pazhvendësueshme.